pret bashkë me shumë njerëz nga diaspora që kanë ardhur, po e shrodoni që kërë ka bëgati me dy prej tyre, kështu që ja dërgojmë lidhjen direkt me njerë. Doni, përshëndetje dhe mirë mbrëma. Zak më duke, mirë mbrëma Shpend, mirë mbrëma Imelda, mirë mbrëma edhe për krejt shikuesit e televizionit të shtatë dhe emisionit i Ravir. Hajtë me shkallëzëm ne, cilit gazetar ju ka nëllë dy femna, halo pa hi live në emision. Hajtë, Shpend, ti ki ma shumë për vojse Imelda. Kër kujt vala Doni? Kër kujt jeqë? Veç Doni. Klutna. Hajde prezentona me to. Unë po e nisi bisedën me Jason edhe me Samirën, dy mërgjimtare nga Gjermania, të cilat kanë ardhë që një ku këto për pushime edhe që kanë më në kalzu se qysh keni kalu këto pushime? Zëpër kena kalu në pushim, tash në kanë ardhë dy ditë, kena më këthy. Okej. Yes, se gjithë në Kosovë që kalu në mirë. Për çka e merë mali mas shumë të këto për Kosovën? Po, për familjën mas pare, edhe që knash është në Kosovë, mund është ma shumë me dojë se atje, edhe... Po, Samira, që shka kalu? Unë këm kalu shumë mirë, jëmë knash, me shoqe me familje, që më mërmolli ma shumë të për me dojë, se në Gjermonina shumë, mrenave me shkollë dhe me punë, kështë se këtë ma mirë. Ku keni dojë mas shpeshti me më tregu këtë vetë? Në Prishtinë ma shumë të, nga dojë ma shumë të ka sheshi këtë, ka ka fejat, qëtë. Në vendom. Jo, në për diskoteka. Në për diskoteka? Jo. Në diskoteka ka pëlqy mas shumë te. Vendome, absolut. Okej, na. Tash pytjen që kom ja u bëhe dhe tjerve qytetarë, po ja u bëhe edhe juve. Qa keni vrejt diçka ndryshim Kosovë prej viteve të kalume? Që bo ma shtrejt. Jo, se di, për gjdo vjetë, dhe që ishë ndryshohet pak atmosfera në Kosovë, që është ndryshuhet gjithë shka njëtë, amo kështë nërmaj që u bo pak ma shtrejtë, gjithë këmë botë u bo pak ma shtrejtë, amo prapë krejtë njëjtë është. Okej. Po, Samira, që ka vrejtë ndryshem, diçka në Kosovë? Në vrejtë se ju më s'po senet ma shtrejtë, amo kështë të pi eve si unë hidi senet ma shumë, u bo ma mirë, se të njëherë kështë të mdukës gjithë së dukë, qështë të... Si kam të regu që keni ardë gati që një mujë këtu në Kosovë, po me më të regu që a keni pas në ajo fetë prej në idealit Kosovës, diçka? Jo, jo që. Samira? Në asone. E qa? Në alu e vogën. Alu e vogën? Po. E vogën me degë, bre? Jo, me ka zonë drejtë ja, të nëherë që ka zonë kja së shukon ka potë, pa ka ma ju në ja. E jo se mërgjimtare, si dy vajza që jetën jashtë, keni qef me marrë djalin prej Kosovës, apo me gjetë atja në mërgjim? Normal, atja është pak ma mirë me gjetë, se edina edhe gjuhën gjermënishte, amo edhe këtu me koni Kosovës është gajle. Dhe më thënë që së ki problem? Jo, na me qëtash me posë për shemëll këtu me po koni mëndësia, ishëm këtu në Kosovë. Po, a? Absolut. Ishe punu në Kosovë këtu? Absolut. Si shë menu dherë më këtu në Kosovë? No. E te, a kështë e ardhë me jetu në Kosovë? Po, me njëherë me kazun dhe e qëta shqipë me fondi, kështë hajtë në Kosovë, shë akëthuja. E kështë ajlon Gjermonin, e kështë ajlon krejt, e kështë akëthuj këto. Pse? Me kazun dhe e Gjermonia është e mirë, ama knoqë ma shumë këto, dollë ma shumë, gjujna ma shumë njerës familjes, këto është meni ma e mirë. Si ka shumë falimderit për këtë biset shumë të kanëshme që e bënë në bashkë. Falimderit të me ty. Falimderit. Falimderit për te edhe Instagramit që kom më të zi. Instagramit të ma. Që ta është vë do me nërana? Me nërana. Okej. Do në spahio e kom Instagram. U bo pra. Hej, Shpend, Imelda. Tëm, e kretëm lidhje. Unë e shkova. I bone dy followers, na Doni. Shkoj Doni në Gjermani. E gjeta fatin, kështu që të nge kene, ose jo, së përshkojnë në Gjermani Imelda, une po mundona që Jason me këthy në Kosovë këto, edhe me tu, edhe me punu bashkë. Ajde. Ndoni se pa... Pas ka njerës? A mund në të shtratë. Falem derit. Po qa, masena të mira, po bojnë pak mua betë. Pas ka dhe shumë. Po bojnë, okej. Familjarë. Po shumë, sa t'jam tri këto, ofërme e mirë mrama, pëci e ne, jemi live prej të shtacit. Në live vetë. Pëse live jo? Nësë përdo. Si live, si gjerim njëjtët. Ha? Që sa ka në Kosovë? Jë sonde. Ha? Sonde ka morë. Sonde, ha? Po, po. Minë rënë në 6 Prishtinë. Mirë, bo, super është. Po do këtë atmosfera? Super.
Am na plot, ha? Dual me xhejt na inus, ha? Ja, ja, sa më martum. A je i martum, ha? Se po thu fam na plot? Fam na plot, prot. Po shohim fam na plot. Këtu zakonisht ka fam na plot. Super. Mirë pafshim, ik. Sa ka ndryshu diçka prej vitit kalun Kosovë? Mirë pafshim. Okej, mirë pafshim, mirë pafshim. Dikush po lyft fam na, dikush i gjeti fatin e jetës. Sonte pas ka ardhë kë, kështu që hala se ka hullu shu. Hala s'ka hullu më tu përgjë eqë, jo ali kështë ardhë sonte. Jebe se ka hullu më tu. Bas djave do të me vetë. Mirë rama qika si e ne, qa ka ndryshu diçka prej vitit kalun Kosovë? Okej. Si? Ti përgjigje, zdi. Mirë mrama, si e ne, jemi live prej të shtoqet. Mirë mrama. A jetoni këtu, apo dikon jashtë? Jo, jashtë. Okej, okay. Prej cilit ven? Në Gjermani. Që sa keni ardhë këtu në Kosovë? Që një një javë. Që një javë, okej, okay. Që shpokallën e? Mirë shumë. Okej, okay. Këtë javë, sa keni ardhë, që ke vrej diçka ndryshem prej vitit kalumë në Kosovë? Jo, më do këtë njëjt, vesh që ka ma shumë gurbeqarë. Ma shumë gurbeqarë? Po. Okej. Okay. Diçka ndryshem të shmime, s'ke vrejt? Shmimeve si gjithë, pak ma shtrejt. Po, a? Po, janë do sane, pak ma shtrejt, po që me vo? Okej. Okay. Privat. A ishe këthy me jetu edhe njerën Kosovë? A se këshëllun Gjermani? Regu drejt, si cilë gurbeqarë ka qef me jetu në Kosovë. Po, kushtet janë qasi loje që kur t'jipet mundësia për diçka ma mirë, tani e ki jetën ma të mirë atje, po mali është gjithmonë këtu. E për çka të mërë mali ma shumë t'i ty? Me të regu drejt shumë sene, po balë që fullë të Shqipë, të mërë mali për fëmirin ku je rritë edhe gjëra që i ke kalu këtu një kohë, tani masanina jënë familia, shëqnia nuk janë edhe krejt këtu, po ka njerë më pushim kur të vim, zatetmi, se kështu jemi qkip, që dhe të njëra mo, kështu jenë në regull krejt. Po cila është gjaja e panë që parë që të bjenë menë dhe të herë që të vini këtu në Kosovë? Mas pari o familia, tani masanin në vilën. Na i kujtim të fëminis, me qenë se e përmende kujtimet e fëminis, qa ke bo mas shumë ti këto? Prishtinën e këm e një, shme thonën, sët njerëzit edhezin në keren edhe shetitën në për Prishtinën, une hala edhe kur të vivi prej gërbetit të tërë, nuk edhezin keren me dalë në qytetë, po heci në kam, se unë e Prishtinën e kom heci gjithë në kam edhe një është dhe plëmë. Po tash ka ndryshu, jënë dhe ozgjeru shumë edhe tash është më ndryshe, amo prapë se prapë qaja Prishtino dhe ndryshes. Dhe me thunë, ti së që ke vrejt diska ndryshim të Prishtina? Prishtina ka ndryshime, ama së pa di që me thonën, jënë dhe gjama. Po që se ka hupat lezete në kozë kërshme? Jo, lezete një veshit të nanë nuk është, në shemblë, kur të marot, një sen i rinë nuk ka më përgjëtësi. Marot, dere sa të shkatërot krejtë edhe nuk ka mirë mbajtje. Qaja është e kresurja në Prishtinë, në shemblë, një sen i rinë marot, mas një viti prishet edhe nuk ka mirë mbajtje, mo, ajo jetë qashtu, edhe mo, tani më do këtë keqë. Nëse e sheti çdo 100 metra, është pa mundu pazatit me një grop, ose në diçka që me një aeroprish, edhe se ka ndrejsh më kush. Falim derit që më ndërruum, kalosh sa më mirë përshime. Falim derit. Po, zamë, hajde. Qa e më pytjet? Qa ke pa diçka ndryshim në Kosovë? Alla, shumë ndryshim. Krejt janë shtojtu. Ja morë për anglisë, jam që ditë, valla. Për anglisë ka arda, që sa ke ardë? Që 10 ditë. Si ho. Qështë që thonë? Qësa keni ardhë? Me të parë, me të parë. Me të parë në goshtë në hongë këtë. Okej, po që dhe ditë për bja njërë ta. Po dhe ditë. Prima. Shumë mirë vesh. A përshë sa shpejt ju shkojnë ditat kër të vini këto në Kosovë? Shumë shpejt. A, krejt. Së jam të nëmë shku të dojtë, se për më thujnë more. Pse? More për thujnë. Kusht të lemë shku të dojtë? Baci Faik. Kusht është Baci Faik? Baci Faik is Zvicrës. Valoj Sumla. Sumla ish. A vi pojnë të irje bashkë Baci Faik me të lonë më shku Bacifajek, me të lënë më shku të dojt. Bacifajek, lëna më shku të dojt. Li Eduard, që shëpa të amnen? Kushuna? Ordi. Ordi, Bacifajek. Eduard, Eduard. Li Eduardin më shku të dojt. Që shme nalë më shku të dojt. A ki, qartë të pyti a ki? Qa ke pa ndryshem diçka në Kosovë që dhe dhe dhe? Inflamacionit, që dhe një? Inflamacionit. Shtrejtimi e... Shtrejtimi shumë keq. Goti ma shtrejt se tuna. Shkuva dhe vaj me bli 2-3 euro e gjys. Si problem vaja?
ja, po, ku, valla, shkua me bli. U që dita dhonë të stash, pëse me bli vlaj, po i rahin që pjetëri, do shumë angur dhe vut. Falim dirë. Shkua me bot dhe vut, s'pa dvaj, ta shani, hajtë përshkua me bli dhe vaj. E tani, mi ta pavu e qaj bot si mi jopi, 5 vut mi jopi. Edhe s'pët le me shku të dajt. Hje, që s'po më den. Po dhe të more, me shumë e bot. Sa vjet i kiti që po dishe me përshkut vut, me bli vaj? 15, valla. 15. Ok. Po te, qa ke vrejt diçka ndryshim Kosovë, këto dhe diçka kjo ardhë? Valla, jo shumë sene, s'mu kanë të që kanë të shu qmimet e sene po shumë. Vjetë kërë jam konë shumë senet ma lirë, po ta është që dullëm shesh shumë senet me shtrejtim senet. Shkojsham me 2 euro të një shture boli, shoutout boli, edhe këthejsham me 2 kjese, ta është një sëk, 2 kripsa, iqë. Okay. Faleminderit shumë, kalofshit mirë. Faleminderit shumë. Inshallah të le bëj si fajk me shku të daj. Po, valla, un kam vetë pa dorë. Po shko, më së vet. Unë po i bëj edhe një anëthirje bëj si fajk, nëse është kena shiku, se me lën djalin me shku të daj, se kënaqësi që ta falin daj, edhe na ja të daj, nuk është ta fal në një tjetër kështu. Studio po i bëm thirrje bëj si fajk. Po. Që me lën djalin me shku të dajt, edhe pse pas efekt, po pse e ka një arsye shumë fort, që nuk e dim se la mundet me kohën. Po le të shoh djalin të dajt se është ardhur në Kosovë. Ne jemi live për televizionin të shtat. Prej nga jeni? Unë jam prej nga, prej Kosovës. Prej Kosovës? Tu jeton jashtë apo këtu në Kosovë? Jetoj edhe mrena dhe jashtë. Kur të nartë, hi mrena. Apo, a? Kur është nxehtë, dal jashtë, po. E kur po nartë mas shumë ti kështu? Po nart kur është gjendja e keqe këtu ekonomike. Kur është gjendja e keqe? Po më largu pak se po ndoqë si ja kollore. E çfarë është, faleminderit. Kur nart? Kur po nart më shumë. Po nart kur pishon njerëzit që s'po kanë mundësi as me ble buk e le tjera. Okay. Po tash a jeton mrena Kosovës, a jashtë Kosovës? O, që tash jë mrena, po shë... Mrena Kosovë, po dimnit, a jashtë a mrena? Dimnit her jashtë a mrena. Tash qysh po me, a jashtë a mrena? Jo, jo, ma shumë jetoj jashtë se mrena, se po kohën jashtë? Ma e mirë është në Zvicër, okay. Dikun pjesën franqezë, a ne nuk është keqë, po po më e kam problemin këtu. Okay. Qa ke vrejt dhe qka ndryshem prej vitit kalium këto në Kosovë? A djetë qmimet janë ngrit tepër, njërë shumë pa drejt, edhe është problemi madhë që halon është asë po shijet, po ka me shpërthy. Mm-hmm. Si problem se është fështirë me majtë këtë gjendje. Mm-hmm. Na që kemi pas fatin nështë me punu jashtë edhe me uqmu, puna jonë, kemi mujtë me bo diçka vim këtu i shpenzojmë, ju ndihmojmë edhe juve, po në fakt kur tërhiqemi, atër është problemi edhe aty është shumë e dhimshme, se unë ka pak po e kthejnë humor. Ndërum, apo punojnë politikanë për Kosovën? Nuk e di, nuk jam unë që gjykoj, me të vërtet, nuk e di. Si pas mendimi tante, po besoj që e për tjelë politike në Kosovë. Unë dështi me pas mendimin e plot, kur nuk e njef gjendin, kur nuk e njef pa qenë mrenda aty, që shë janë rëthana ti, e ke shumë problemu, në me folë pa lidhje, po zakonisht preferoj mos me folë, kur si di gjana. Për politikë në këtë rrasë? Për politikë dhe për shka do që zdi, s'kam qef me folë. Atëherë, falemderit shumë, shko dy hindi ku në mërëna, se shtash pak frime në shtanërë. Jo, kjo freskim pëlqen me gjithate. Ok, falemderit. Email ku jetën ti? Po, ashtu e... Jashtë. Karjerë jashtë, karjerë mërëna. Një me tira të shtetare. Unë ma shumë mërëna, valla. Ajde, Doni, sa për shonë sonë të paske shumë fatë, se po të ndalin krejtë, ma dhe vetë po lypin me folë. Të që... Me kumë të fojë, sajtë. Ja, mirë mëna, ma jemi lajë prej të shtashe. Qa kemi vrejti që ka ndryshim këtë vetë në Kosovë? Okej, okay. Për së folin e dim që janë vendorë. Që do të thështë e email, da. Të sa kur ndalin vetë e dim që jetoj një ashtë bandit se... Mirë mëna, jemi lajë prej televizionit të shtatë. Prej nga jeni? Prej të tove. Prej të tove. Okej, që shpo kaloni në Kosovë? Valla shumë mirë në të u knaqë. Okej, është tira pashtë vina apë kënë ardhë dhe maherë? Jo, vina ma shpesh. Jemi jafër, nuk jemi shumë larkë. Po. Ta është edhe me autostradë shumë shumë shetë për vene. Po, njejtë. Okej.
Më më tregu ma se po vishë shpesh se cilë është ndryshimit që e ke vrejt në Kosovë për i vitit kalium. Shumë njerës ka këtu, vla. Të ne kanë shku krejna për gurbete. Sa? Ska njerës, po kanë ikë. Kanë ikë krejtë rinia. Si u hapën. Rinjeve po ikën. Si u hapën të ashto doganat edhe krejtë kanë ikë. Kanë shku. Këtu ka ma shumë njerës. Përshina se do mos është diçka ma ekstra. E për çka po vini ma shumë? Se po vëse e keni na arsye që po vini këto jo në Prishtinë shpesh. Po vim për me shëtit ma shumë. Veç me shëtit adhë në ajsen tjetër? Për me shëtit. Po dyshoj që ka diçka tjetër. Qëka me bënë, no? Aj, na i famë, na i... Ja, më repër, të jumë jena. Ja, për më stë. Ja, për a i gare. Po normal që jo, femë na... A që tash me marrë një qikë të Kosovës? Për nusa. Po nësë është e mirë pëse jo. Okay. Inshallah e gjin. Falinderit. Falinderit edhe juve. Natën e mirë. Hajde Doni. Çfarë është të marrët pas ka familjar shumë që ndalë me shiu, se ditëm shumë zetë. Dhe shfrytëzoj natën që me shiu Prishtinën dhe jo vetëm, po gjitha qytetet e Kosovës, në të rëmërështin në Prizren, dhe e pas e sa njerës ishë ndalë, kras do ku festit edhe me shiu krejt këto që i hajnë, zakonisht alkoholore zvjedhin. Ose alkohol, po. Paj, alkohol ta zhvirës ma shumë. Po, okej. Hajde, Doni. Mirë Rama, jemi live për televizionit të shtatë. Qa keni vrejt dhe qka ndryshem në Kosovë këtë vetë? Falemderit. Falemderit. Falemderit, Doni. Faleminderit, Doni. Email? Po. Mirë mama, jemi live prej televizionit të shtatë. Qa këne vrejt i qka ndryshem prej vitit kalu në Kosovë? Tjetër hara. Kejt. Që këne na jam? Tjera, tjera. Do një u këna që po mdojnë. Sot për e shërë shumë këtë ide direkte. E një samë kom të marë, kur si sot, si o nalë që të tarë. Hajde, Doni, shpejkë shur njerës. Mirë Rama, jemi live prej televizionit të shtatë. Pre nga jene? Okej. Përshëndetje, si jene, jemi live prej të shtatët. Je comprends pas, je parle français. You speak English? French. French. No, I don't know French. Yeah. Hajde përkëthani, dikosh. Ja, Jusuf, ja. Hajde mëre përkëthani. Mi parle kosovari, kosov. Okej. Së po përkëthejnë. Merci, bonsoir. Merci. Merci, au revoir. Për anglesht më së ndra, frangisht. Din don, frangishta. Frangisht. A din ti frangishta? Di fakt. Hajt, tu jem nëjshan mu? Ty, komu të të apel? Komu të të apel, që? Kishon e po di frangisht. Qëta komu të të apel e dim krejt? Hajt, tu je? Qa? Që shiki amrit? Si që është, po dhe? Të shojmë edhe në imendem të qytetarve, se përshë një fluks të madhë këto, që të po provojmë. Mirë Rama, pre nga jene? Apo bojmë pak ma bet? Jo, jo. Mërët më sysh o shpenë. Hajde, Doni, edhe pak se s'kemi edhe shumë kose dhe mësafiret përna prejsin, me qenë pjesë e emisionit, kështu që e rëndësishëm është që patim disa premendive, atmosferën e pamë. Kënë qështë dhe s'ke një kose, në? Provojmë edhe t'i kënë Doni, edhe mundemi e përfundu lidhjen. Mirë Rama, jemi live për televizionit të shtatë. Okej. Mëne e kësha përfundu këto lidhjen direkt të shpenë. Me qenë se patëm shumë endime të ndryshme të qytetarëve, patëm shumë lutje prej tyne për me ilonë më shku të dajtë. Patë edhe disa kërkesa, kështu që... Përdojsoj që... Doni, mjaftën me kaqë. Ndonje mërgjimtarë ose t'ikusht tjetër dëshëron të flasë, në lajmëra dhe pasaj lidhemi edhe njerë. Faleminderit shumë, Doni. Shumë faleminderit, Doni. Po pa tjetër, kalofshit mirë. Unë u knaqa shumë, po besoj që edhe e një knaqa dhe këtë publiko. Po shumë, pa mderit. Kalofshit mirë që e minatë dhe tjera. Tung, tung. A të pëlqej koktejle i mellë?
si provova hitchhiking. Alo, se ki provu. Hajde, gëzuar.